Ama tani që më ka ardhur valla mua që të flas, ju betohem që i kam ardhur të gjitha. Edhe po përtoj e ti kujtoj. E vetëm se një gjë e kam dëgjuar fare mirë. E dëgjava dhe e kuptava fare mirë, gjyqtar të nderuar. E kam fjalën për vendimin tuaj që unë të dënoj me vdekje, me pirje të helmit.